Qeverinë e drejtuar nga Edi Rama, Sali Berisha e cilëson sekt shënjërzor dhe anti-shqiptar. Në Maliq, ku prezentoi kandidatin për bashkinë e këtij qyteti, Berisha bëri thirrje që shqiptarët përmes votës në 14 maj të ndahen nga krimi. Sekti që ka vjedhë këtë komb më shumë se të gjithë regjimet tjera të marrë së bashku. Asnjë sekt, se në bërë sekta të njëmë të apërë. Kryeministri në akuzoi për vjedhje, shpërdorim fondesh, e tha se kjo është arsyeja, përse shqiptarët janë të varfër. Virë e virë e vetëm virë në ndërtimet. Ndaj dhe, rogat të kriten, sepse për rrugën shpenzohen të herë më shumë se të shpenzohen në bashkimin Europian. Tha se në zgjedhjet e majt, majoranca do të dalë humbur dhe këtë e parandjen dhe vetë Edi Rama. U kishtu haber organizatave ti që po sfituëm se e ndjej që sfitojnë, po sfituëm do ketë zgjedhje në shtator dhe ikim nga pushteti. Do ikni Edi Rama. Parandjen e ke reale. E ke reale, ja.